Operacioni zhvilluar nga Komisariati I Policisë Sarandë në bashkëpunim me Drejtorinë Vendore të Policisë Vlorë, në ndrejtimin e Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Sarandë, për parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të trafikimit të narkotikëve, vuri në pranga 4 shtetas të dyshuar si bashkautor në këtë veprimtari kriminale, njëri prej të cilëve me precedent më parshëm penal, u sekuestrua 9 kg lëndë dyshuar narkotike kanabis, e ndarë në pako e destinuar për të trafikuar jashtë vendit. Por në vijim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të trafikimit të lëndëve narkotike, nga specialistët e saksionit për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Sarandë, në bashkëpunim me Drejtorinë Vendore të Policisë Vlorë, në ndrejtimin e Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Sarandë, u finalizua operacioni Koduar Transportuesit, si rezultati I të cilit u arrestuan në flagrancë shtetasit, DD 35 vjeç I dënuar më parë për veprim penale trafikimi mjeteve motorike, lindur në Peshkopi dhe banues në Sarandë, LL 23 vjeç, lindur dhe banues të Bulqiz, personi me inicialet YD, 29 vjeç lindur në Mat dhe banues në Sarandë, personi me inicialet FB 37 vjeç, lindur në Dibër dhe banues në Sarandë. Në bazë të informacioneve të grumbulluara se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin ushtronin aktivitetin kriminal të trafikimit të lëndës narkotike kanabis, me njën nga forcat e policisë u organizuan veprimet dhe u bë mundur parandalimi I trafikimit të një sasie prej 9 kg lëndë narkotike kanabis, e cila ju zgjetur dhe sekuestruar shtetasve LL dhe FB gjatë tentativës për të transportuar në bashkëpunim dhe me dy shtetasit e tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale me synimin për të trafikuar jashtë vendit nëpërmjet kufirit të gjelbër në zonën e Kohinspolit. Vijon puna për dokumentimin e plotë të ngjarjes, kapjen dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të personave të tjerë të dyshuar si të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Materialet për hetimet më tejshme kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Sarandë për veprën penale trafikimi lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim.